Mori e trajtoj tekstin, e bërë i qështu të mas mirti. Unë më ndej, ta them një gjë, para se me realizu klipin, i pyta shumë njerëz rreth meje, edhe thash, e, dhe gjane për këtë kompë që pyu doket, më thonë të drejten, të gjithë, kanë bo pak, pak si qështu të mirë, mirë, po, ka pas edhe zërat të tilë që kanë thonë, po pse bash me këta? Thash, qysh me këta? Thash, kjo është tem veti. Dhe me thonë, njerëzit e, mendojnë se duhet me bo një kongë pa tjetër me dikon që është shumë in për me dhesti, po harrojnë që është me rëndësi konga me kone mirë. E tash, kur i këqush fisnikët, fisnikët janë patent. Dhe me thonë, shumica e artistave të estrades nuk kanë vjetë sa kanë këta përvoj, edhe cilësi. Edhe une nuk levizja nga kjo realitet. Dhe me thonë, gjithësisht e nderë dhe privilegj për mua që fisnikët tjenë aty, për te paragjykimeve ose nështë sugjerime ose kritikave që i mora nga rethi. Po ta shisha në një pozicion që duhet menaxhoj situatën mes kritikave, në mes të krimit raportit me grupin fisnikët, për të ardhë dhe me thonë deretin e realizimin i kongit bukur. U taku me Agimin, i përqeo jarë zakonin shumë, ja kom thonë edhe herë tjera, dhe me thonë Agimi, si që dhe e din bashkëpunëtorët e ti, kur e merë me bo një tekst, a e vonon ka njerë dhejnë 6 muj, një tekst. Nuk e di veç mas 2 dite kur erë me tekst të përfunduar. Tha e kum kry, kongën heki, tha s'pom pritet me bo ma shpet, e ta shke treta vërteta, unë në iva shumë mirë, me thonë drejten. Tani ishim në një restoran dikun Prishtin të pi kafe ditën kur edhe përcaktum datën e xhirimit, nuk kemi pas ide se çfarë do të xhirojmë. Fillu me ato batuta që shi kanë grupi fisnikët veçanërisht Agimi, ishte ekipa që i kishë me xhiru e tjera tjera, e thash, na me nisë këtu me forë, dhe ashka me nashku gatë kjo punë, edhe në kena me metë pa xhiru klipin. Po tha ku kena me xhiru, nuk kishim ide. Për aty kemi bo një skenar, në kuptimin që kënga po dihet se çfarë përmbajtje ka. Agim tha shujeni gjenerat që i keni hyp trenit Prishtin, keni shku në Zagreb, keni shku gjithandej. Dhe më thonë, Ljubljane, s'ka ta diun, s'ki pas nevoj për viz, për ashtë kështu po. Apo shkojmë dhe thash, edhe na sot në Ljubljane, thash, për apim një koncert për shqiptartë, atje. Edhe po takomi, thash, në stacion trenit, po pas e gjithash, thash, po shpytzojmë edhe kitë ikonën e stacionit trenit, që sa shijet kjo me i farë mënyre, kujton ndoshta dhe dhimbjet madhe për shqiptartë, kure kujton vitin 99, se sa njeri o largu pe i këti vendi. Edhe thash, është një ndërthurje e mirë, ti zbusim ato emocionet ronda që i ka pas, dhe me thonë, 99-shi, edhe të kthejmë në art, të kthejmë në dashuri, të kthejmë në diçka që e rikthen vlerën, e rikthen emocionin, pozitivitetin, e kështu me radhe, fatmirësisht, ashtu na doli. Dhe ma ishte gjithçka e rastet, e vlerësuar aty për aty, edhe unë nuk kam çka flasë ma të tepër, mund të komentoj, po fatmirësisht, deshti zoti ma mas pari, edhe e treta vërteta, kjo u bo me të vërtet një hit, edhe sot numëron dikun 60 milion shikime, janë originale, pa tip stimulimi heq, mas të flasim se sa erë është këndue, sa është dëgjune për makina, sa erë është downloadue, kështu me radhë, ka sjell një sukses gjatë që mund ka bërë shumë mirë, sa i përket raportit ti me publikun e gjërë, njerëzit përmes sa i kongë, definitivisht... Ti ki mjaft këngë. Është e vërtet. Dhe artistëve, kur ju thut, me ndonë dhe një këngë, e kanë të vështirë. Po nga këto trija, e ki të vështirë të ndash në njërën? A di që kësha bone, asaj kongës parë, i kësha në qërë, ti, je ma i madhi, dush mi kuptu këta dy matë vezit. Këti në mes i thonë ti, kër u bone su kryshë, a bedin, u lasdoj që ka pak, tash këj vogli su gari, këta mas mangu të se kam përqepja, adin. Dhe kështë në donë, dhe kështë në donë kësa. Mirë, për ndryshë se cila është një zhanër i veçanë,